Në fund të vitit njeriu pa u ndal ka. Jo sepse koha e detyron, por sepse ndërgjegja atret. Çdo vit që mbyllet, bart brenda vetës plot gabime. Humbje, lodhje, por edhe diçka të çmuar. Në faktin se kemi vazhdu. Kjo është fitoria jonë ma e heshtur që vazhdua. Fillimi i vitit të ri nuk premton shpëtim të menjëhershëm. Ai na ofron diçka më reale dhe më të ndershme. Mundësinë me qenë pak më të drejtë se dje, pak më të vëmendshëm ndaj tjetrit, pak më besnik ndaj vetës. Shpresa nuk është iluzion, por është vendim. Vendim për të mos u dorëzuar përballë absurdit, për zgjedhur dritën edhe kur errësira duket ofër. Prandaj viti i ri nuk fillon me zhurmë, por me përgjësi. Me një premtim të qetë ndaj vetës, se do jetojmë me më shumë kuptim, edhe kur jeta nuk na e përgjigje. Dhe kjo mjafton për të nisur sërish.